Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Beograd, Christopher Hill, këto ditë po qëndron për vizitë në zonat e banuara me shqiptarë, si Bujanoc e Preshev. Hill nga atje deklaroi se dialogu i Bruxellit nuk ka për qëllim zgjidhjen e problemeve të shqiptarëve të Luginës. Pavarësisht kësaj deklarate të ambasadorit amerikan, njohësi i çështjeve politike Melazim Koci, thotë se kjo vizitë e Hillit është hap i parë drejt avancimit të drejtave të shqiptarëve. Pavarësisht deklarimeve të zotit Hill se çështja e Luginës Preshevës nuk mund të përfshihet në tryezën e Bruxellit, vetë shkuarja e tij atje, vetë takimi me liderët e Luginës Preshevës sinjalizon se ajo çështje herët avon do të aktualizohet deri në nivelin e reciprocitetit, në kuptimin e drejtave të serbëve në Kosovë dhe të shqiptarëve në Luginën e Preshevës. Edhe Belgzim Kamberi nga Instituti për Politika Sociale thotë se ka shenja pozitive drejt avancimit të drejtave të shqiptarëve në Serbi. Kemi më në fund një vizit, do thotë ambasadorit amerikan Luginë Preshevës fizikisht, pas 5 viteve. Dhe kjo, më sa duket, është një lloj mesazhi që administrata amerikane është interesuar për të arritë dinamizuar procesin e integrimit të shqiptarëve në Serbi, do thotë i cili është bllokuar nga qeveria serbia që 20 vjet. Përfaqësuesit shqiptarë që jetojnë në Luginë në vazhdimsi kanë kërkuar që çështja e tyre të marrë zgjidhje në kuadër të marrëveshjes përfundimtare Kosovë-Serbi.